Përshëndetje dhe mirë vini. Unë jam Adrian Coni. Gjermania është një ndër vendet e preferuara për studentë shqiptare. Për shambull, në vitin 2019, në Gjermani ka pasur edhe 4500 studentë shqiptarë nga Kosova dhe Shqipria. Ky numër është shtuar në dy vitet e fundit. E kuat e fundit, edhe ne kemi pasur shumë pytje nga të rritë shqiptarë që duan të studiojnë në Gjermani. Ndaj, në vazhdim do t'ju një oftoj me kushtet për studime në Gjermani. Kushti e parë për studimin në Gjermani është kualifikimi për katës për të regjistruar në ndonjë universitet. Fjala është zakonisht për provimin e maturës ose ndonjë diplomë të shkollës së mesme që mundson regjistrimin në universitetet e Gjermanisë. Në këtë linkun më poshtë mund të shikoni nëse diploma juaj ju mundson regjistrimin në universitetet gjermane. Por nëse diploma nga vendi i origjinës nuk njihet, Ekziston edhe mundësia tjetër për të regjistruar në universitetet gjermane. Fjala është për të ashtu quajturin test vlerësues në gjermanisht Feststellungsprüfung. Në Gjermani ekzistojnë kolegje përgatitore ku të interesuarit mund të përgatiten për këtë provim. Në këto kolegje mund të mësoni gjuhën Gjermane ku do të mërni edhe ullzime të specializuara që janë të përshtatura për degen tuaj të dëshiruar të studimit. Kë kurs zakonisht zgjat një vetë. Pas një viti duhet të bëni testin për katës për regjistrim. Nëse e kaloni me sukses këtë test, atëherë keni edhe kualifikimin e kërkuar për degën specifike në universitet. Për më shumë mund të informoheni edhe në këtë faqe të internetit. Kushti i dytë është njohja e gjuhës gjermane. Për regjistrim dhe për studim në ndonjë universitet gjerman, ju duhet të keni njohuri të mjaftueshme të gjermanistës. Njohja e gjuhës mund të dëshmohet me një test gjuhësor si test DAF ose DSH. Nëse gjuha e studimit në universitetin tuaj të preferuar është gjermanishtja, atëherë kërkohet edhe dëshmi e njohës së gjuhës gjermane, zakonisht kërkohet testi C1. Por në Gjermani mund të studioni edhe në anglisht, ndërsa gjermanishtja mësohet gjatë studimit. Ktu ka disa testet të ndryshme të gjermanishtës. DSH, ky është testi i gjuhës gjermane për pranim në universitetet për aplikantët e huaj. Pas pranimit në një universitet, aplikantët e huaj e bëjnë kursin DSH, i cili zakonisht zgjat rreth 3 javë para fillimit të semestrit. Kursi DSH bëhet zakonisht në universitetin ku dëshironi të studioni. Test DAF. Ky është një test i standardizuar për gjermanishtën si gjuhë huaj, që mund të bëhet në shumë qendra testime në Gjermani dhe jashtë sojë. Pjesë morje e sukseshme në testin centrale u pryfung të Goethe Institut. Testi Telk Deutsch C1 Hochschule njëhet gjithashtu nga universitetet dhe kolegjet në Gjermani si dëshmi e njohës së gjuhës për të studiuar. Ky test është i barabart në provimin DSH, provimin TestDAF dhe testin e institutit Goethe. Kushti i tret për studime në universitetet Gjermane është viza e duhur për qytetar të shteteve jashtë bashkimit e të cilët duhet të kenë vizë për të studiuar. Pra, duhet të aplikoni për vizë me kohë dhe të siguroni të gjitha dokumentet e nevojshme. Për studim ju duhet të siguroni një vizë studentore për 3 muaj. Kjo vizë i jepet një aplikanti që ende nuk është pranuar në universitet. Nëse aplikanti pranohet, atëherë kjo vizë duhet të konvertohet në vizë për qëllime studimi në zyrën e emigracionit në vendodhjen e universitetit. Një viz për qëllime studimi, e cila është e vlefshme për një vit, kjo viz është në dispozicion vetëm për ata që mund të dëshmojnë se si janë pranuar në ndonjë fakultet ose kolegjë përgatitor dhe që kanë mjetët të mjaftuashme financiare. Kushtë e katërt shumë e rëndësishëm është naturisht financimi. Për të studuar në Gjermani, ju duhet të jeni në gjendje të mbuloni kostët e studimeve dhe shpenzimet e jetës. Në disa raste, ju mund të punoni në Gjermani për të financuar studimin dhe jetesën, por është shumë e rëndësishme që të çështjen e financimit të planifikoni përpara se të filloni studimet. Kushti i pestë është aplikimi për studim, sepse për të studiuar natyrisht që fillimisht duhet të aplikoni për një vend në një universitet gjerman ku doni të studioni. Kushtet për pranim në studime janë të ndryshme, varësisht nga universiteti dhe diga e studimit. Është e rëndësishme të theksohet se edhe kërkesat mund të jenë të ndryshme, në varsi nga vendi originës dhe situata juaj. Prandaj, gjithmonë duhet të informoheni më parë për kërkesat e sakta nga universiteti ku dëshironi të studioni, si dhe nga autoritetet për gjithse dhe ambasadet. Këto ishen të gjitha informacionet për sot, falim derit shumë dhe shjemi së shpeti.